Shkues ndruar, përshëndetje, kjo është edicioni i lajmeve orës 17 këtu në televizionin publik. Në Prishtinë dhe zyrtarisht u mbajt ceremonia hapjes së ushtrimit më të madh ndërkombëtar ushtarak në rajonin e Ballkanit Defender Europe 23. Ceremonia hapjes filloi me intonimin e himnit të Republikës së Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës nga orkestra frymore e Forcës së Sigurisë së Kosovës. Duke u drejtuar ushtarëve të FSK-s, presidenti Osmani, e cila është edhe komandante supreme, tha se ata janë gardian të paqes dhe sigurisë në një botë gjithnjë e më komplekse dhe në zhvillime gjithnjë e më sfiduese. Sheshi Skënderbeu në Prishtinë sot mori pamje të poligonit ushtarak. FSK për herë të parë bëri hapjen solemne të ushtrimit më të rëndësishëm ndërkombëtar për Evropë, Defender Europe 2023. Kreret shtetëror, derisa shprehen mirënjohjen për suksesit të FSK-s, u zotuan se nuk do të mungoj përkrahja morale e financiare që FSK të jetë përkra ushtrive botërore. Kosova është një koqire e këtij ushtrimi ku pjesëmarrës do të jenë 25 ushtri botërore, ndërsa FSK është e katërta për nga numri i ushtarëve me 1400 pjesëtar. Forca jon nuk qëndron vetëm në fuqin e armëve tona, por në lidhjet që krijojmë, në aleancat që ne ndërtojmë dhe në vlerat e përbashkëta të cilat çdo ditë po i kultivojmë. Së bashku, ne jemi më të fortë kundrejt forcave që kërkojnë të na ndajnë, duke dëshmuar se uniteti dhe bashkëpunimi ynë janë çelës për një të ardhme më të sigurt e më paqësore. Objektivi kryesor i Defender 23 është që ta shfaq aftësinë ushtarake të dhe luftarake të Shteteve të Bashkuara dhe forcave aleate kundër agresorëve të mundshëm dhe për të siguruar aleatët dhe partnerët evropian se kontinenti është i sigurt nga sulmet e mundshme. Ky ushtrim është historik në shumë aspekte, veçanërisht për ushtrinë më të re në kontinentin evropian për forcën tonë të sigurisë. Forca e sigurisë së Kosovës në këtë ushtrim radhitet e katërta në mesin e 25 ushtrive pjesëmarrëse sa i përket numrit të personelit të angazhuar në këtë ushtrim. Kjo dëshmon për vullnetin që kemi për të zhvilluar sistemin ton të mbrojtjes, por edhe për kushtimin ton të palëkundur për të qenë pjesë e sistemit të përbashkët të mbrojtjes së vendeve që përqafojnë e përfaqësojnë vlerat demokratike. Siguria e kontinentit evropian është interes jetik i yni, si shtet që beson në atë që e don, të drejtet e njeriut dhe sundimin e ligjit, paqen dhe demokracinë. Defender Europe 23 po zhvillohet në një realitet të tensionuar 15 muaj pas invazionit rus në Ukrainë dhe që si tillë ka të bëjë drejt për drejt, jo vetëm me të ardhmen e Evropës, por edhe mbar botës. Forca e sigurisë së Kosovës, përveç trajnimeve e sukseseve të shumta ndërkombëtare, tani po pajiset edhe me mjete të shumta ushtarake, tha ministri i mbrojtjes Armend Mehaj. A dhe unë e shliruar dhe lirinë e fituar nga ushtria shlirimtare e Kosovës, ne do ta mbrojmë kurdo që do të jetë nevojshme. E kaluar jo na ka mësuar që për të fituar lirin duhet me derdh gjak, ndërsa për ta ruajtur paqen duhet me derdh mund dhe ndjerës. Liria i takon vendit, vendi i takon poplit të lirë e miqë partner tanë të përjetëshëm. Paqja është rruga jonë, paqja është e vetmja rrugë. Forca e sigurisë së Kosovës i ka bërë kosovarët më të sigurt, i ka hequr mbi 13.000 mina dhe ka reaguar në shumë aksione. Ne në ushtrinë amerikane kemi knatësinë që të bashkëpunojmë me qeverinë e Kosovës, Ministrinë e Mbrojtjes dhe me FSK-n. Kosova vazhdon të transformohet nga konsumator të sigurisë në një eksportuese të sigurisë, duke ndihmuar për të ofruar siguri më të madhe në tërë botën. Ne i fuqizojmë dhe përforcojmë aleatët tanë të rajonin në vend se ti diktojmë veprimet e tyre. Kosova si një koqiri e këtij ushtrimi me rëndësi të veçantë do të ketë pjesëtar të saj në 4 shtete në Kosovë, Shqipëri, Maqedoninë e Veriut dhe në Kroaci. Ushtrimi do të zgjas deri më 2 qershorë, ndërsa do të mbahet në Babait e Bokës dhe në aeroportin e Gjakovës. Ndërsa FSK është pjesë e ushtrimit Defender Europe 23 të organizuar nga NATO-ja, ku pjesëmarrës janë 13 shtete, policia Kosovës gjatë mbajtjes së ceremonisë hapse u kujdes për ofrimin e sigurisë, mirëmbajtjen e rendit e qetësisë publike, duke ndërmarrë masa shtesë për sigurinë e trafik, përfshirë riorientim të veturave në rrugë alternative. Në njoftim bëhet e ditur se rruga Agim Ramadani në Prishtinë ishte mbyllur përkohësisht për qarkullim.
Sot janë bërë 24 vjet nga masakra e Stagoves së Kaçanikut. Për shënimin e kësaj dite, Këshilli Organizues në bashkëpunim me Organizatën e Veteranëve të Luftës së UÇK-së dhe Komunën e Kaçanikut organizuan manifestimin përkujtimor në fshatin Stagov. Pas përmbylljes së manifestimit u bën homazhe në kompleksin memorial të varrezat e dëshmorëve në Kaçanik. 21 maj vitit 1999, pas që soli dhimbje të pashërueshme për banorët e Stagoves së Kaçanikut, kjo datë do të mbahet mend edhe për shkatrimet, djegjet dhe vrasjet e kryera nga regjimi i Slobodan Miloševićit. 13 banorë të fshatit u vran derisa u dogjën gjysma e shtupive të këtij fshati. Në shënimin e kësaj dite, u tha se pa dëshmorët dhe martiret të rënë në luftën e fundit, nuk do të mund të gëzonim lirin që e kemi sot. Qamil Stagova nga Komune e Kaçanikut tha se të rënët për lirin e Kosovës sakrifikuan jetën e tyre. Si pas ti, regjimi i Serbisë kishte kuptuar se i kishte ardhur fundi në Kosovë dhe për këtë ju kishte sulur çdo gjëje shqiptare. Le të mbetet ky vend i shenjtë si një dëshmi e përjetshme se liria e Kosovës u trasua me gjakun e bijve dhe bijave më të mira të këtij vendi, e që u bë themeli fort edhe për shtetësinë e Kosovës. Masakrën e Stagoves e ka përkujtuar edhe presidentja e Kosovës Vjosa Osmani. 24 vjet më parë, forcat paramilitare të regjimit gjenocidal të Serbisë në fshatin Stagov të Kaçanikut vran 13 banor të fshatit dhe dogjën gjysmën në shtëpive. Qëllimet barbare të regjimit kriminal ishin evidente, shfarosja dhe spastrimi etnik. Kujtimi për martiret e Stagoves është i përhershëm, sikurse edhe përpjekja e vazhdueshme për të sjellë autorët e krimeve para drejtësisë, ka shkruar presidenti Osmani. Do të shkojmë tani në qytetin e vjetër dhe historik të Prizrenit, ku e përbojnë komunitetet e ndryshme që jetojnë në harmoni dhe tolerancë të plot. Këtë tregojnë më së miri bashkëbiseduesit të rastishëm në qendrët e qytetit. Në këtë komunë respektohen gjuhët e të gjitha tyre që e përbojnë Prizrenin. Për këto materiale, RTK ka bashkëpunuar me administratën e kombeve të bashkuara në Kosovë. Prizreni njihet si ndër qytetet më të vjetra në Ballkan. Përveç historikut të trashëgimisë kulturore, pasuritë veçante ka përbërjen e popullatës. Në këtë qytet popullata deklarohet shqiptare, turke, boshnjake, serbe dhe rome. Ndërmjet tyre nuk regjistrohet asnjë problem. Po qënë që dush, në Kosovë është Prizreni. Njerëzit më të qetë, më të butë, edhe më tolerant s'ka. Pse jetojnë komunitetet Prizren? Jemi rritur bashkë. Jemi familjarisht kështu martuar mes veti edhe po jetojmë për shembull. Kur farë sfidas kemi pas, do më thonë, derin tanise edhe para luftë edhe mas luftët, kontribut Bosnia ka qenë edhe për lidhja Prizrenit edhe për të gjitha, do më thonë, kemi jetuar se bashku. Në Prizren flitet Shqip, Turqisht, Bosniakisht, Sërbisht, Anglisht edhe së fundi është zyrtarizuar në përdorim edhe gjuha rome. Normal, gjitha këto gjuhë janë zyrtare, gjatë seanceve të asamblesë komunale kemi përkthim simultan, si dhe gjitha dokumentet përkthehen në të tri gjuhë zyrtare, edhe mendoj se kjo është një vlerë e cila e karakterizon këtë shpirtin tolerant të bashkëjetesës, të koegzistencës, përmes të cilit qyteti i Prizrenit dallohet, dhe mendoj se këtë duhet të kultivojmë dhe duhet të promovojmë. Pos bashkëjetesa sociale dhe bashkëjetesa fetare në komunën e Prizrenit është unike. Vetëm pak metra pas meje ndodhet xhamia Sinan Pashës. 30 sekonda duhet të ecësh në këmbë të arrish tek kisha ortodokse dhe vetëm për një minutë mund të gjindesh pranë katedrales së zonjës ndimtare në qytetin e Prizrenit. Pra, qyteti Prizrenit është vendi më unik i bashkëjetesës sociale dhe fetare në gjithë Kosovën. Flasim tani për gjuhën dhe kulturën shqiptare, cila poruhet ndër breza nga shqiptarët që jetojnë në Kroaci. Në qytetin e Splitit këtë vit pritet të ndërtohet edhe shtëpia kulturës, e cila po vlerësohet se do të shërbejë si parandalim i asimilimit të brezave të rinj që jetojnë atje. Qyteti i Splitit në Kroaci është i njohur për organizimet të shumta kulturore vendore e ndërkombëtare. Këtë vit këtë qyteti do të shtohet edhe një shtëpi e kulturës. Komuniteti shqiptar që jeton dhe punon në prefekturën e Splitit dhe Dalmacisë me iniciativën e vet, por edhe ndihmën e institucioneve shtetërore kroate, po i bëjnë përgatitjet që këtë vit, ditën e festës së flamurit kombëtar me 28 nëntor,
të shënojnë në shtëpinë e tyre, në shtëpinë e kulturës dhe traditave shqiptare. Ne diaspora po mundohemi ta ruajmë identitetin e kulturës, traditave shqiptare. A gjuha është një ndër ato kryesore që duhet të ruajmë, sepse ne do të mundohemi ta ngadalsojmë asimilimin e fëmijëve tanë, sepse ka shqiptarë që jetojnë këtu një kohë bukur të gjatë. Krahas kësaj, themeluesit të kësaj qendre kam paraparë që ta krijojnë edhe një bibliotekë me libra shqip me qëllim që, siç thon ata, të ndalimit apo parandalimit të asimilimit të brezave të rinj. Është me rëndësi të madhe të cekët kjo pjesë për një arsye të veçantë se në rast se ne nuk i dhomi mundësinë bashkëdhëtarëve tonë që janë këtu që fëmijët e tyre të angazhojnë ose fëmijët tonë të angazhojmë në drejtim të leximeve të literaturës gjuhës shqipe, atëherë e dimi se çfarë na pret. Do të thotë shkojmë drejt asimilimit. Komuniteti shqiptar në Split është duke u munduar që ta hap një klasë për mësim në gjuhën shqipe. Mirë po, në pamundësi që ta gjej një profesor, nuk po mundet ende ta jetësoj këtë iniciativë. Problemi kryesor, na e kemi themeluar një shkollë në gjuhën shqipe në Kashtell, po jemi të munduar edhe në Split ta kemi shkollën, edhe është problem profesorët, si po kemi problem me gjithë këtu profesor letërsisë shqipe, e cili e ka të kryjnë universitetin normal për me vendosë në punë të përhershme. Komuniteti shqiptar në Split përfaqësohet në tre nivele, nga Këshilli i Bashkisë Shqiptare të Prefekturës së Splitit dhe Dalmacisë, Këshilli Shqiptar të Qytetit të Splitit dhe Këshilli i Prefekturës së Splitit dhe Dalmacisë. Informacione nga arena ndërkombëtare, po e përfundojmë këtë edicion të lajmeve, ndërkaq në orën 19:30 mund të ndiqni edicionin qendror të lajmeve në televizionin publik të Kosovës. Shikim të këndshëm me programet në vazhdim.